Kombëtari janë në futbol ka ulëtuar për në Itali ku nesër në stadiumin Ennio Notardini të Parmës për orës 20:45 minuta është mysafire e Moldavis në kuadrë të garës e Ligës e Kombëve. Ekipi ynë përfaqësues do të kompletohet sonte në Itali dhe fatmirësisht në testin anti-Covid të gjithë kanë rezultuar negativ. Në këtë vazhë të ndeshjeve kualifikuese dhe kombëtarja U21 po vazhdon me planin e hartuar nga shtabi teknik i kryesuar nga përzgjedhësi Rafet Prekazi. Si kur edhe kombëtarja A, edhe U21 po kalon në për një periudhë shumë të vështirë, pasi që pandemia ka bërë të vështirësohen punët në grumbullimin e futbolistëve, të cilët karrierën e tyre zhvillojnë jashtë vendit tonë. Problem shumë i madh është edhe mungesa e Lirim Kastratit, i cili në stërvitin e fundit me ekipin e tij Dinamo Zagreb në stadiumin Maksimir Posoj Lendim, duke qenë handicap shumë i madh për kombëtarët tona, të cilët llogarisin në shërbimet e këtij futbollisti shumë të talentuar. Kosova me 4 shtator në stadiumin Fadil Vokri në Prishtinë pret kryesuesin e grupit 3 Anglin, e cila prej 4 takimeve ka shënuar pas fitore me numër maksimal të pikëve 12. Kosova është e treta me 6 pikë, kombëtarja U21 vazhdon të jetë ekipi i cili ka filluar të respektohet për faktin e paraqitjeve të mira në këtë rang të garave. Nuk ka dilemë se Anglia është favorite absolute, por se synimet tona janë të qarta, në radhë të parë të japi maksimumin në teren për rezultat sa më të favorshëm për ta befasuar rivalin e fort Anglin. Bazuar në fondin e futbollistëve, anglezët kanë emra të shquar të futbollistëve të cilët luajnë në nivele të larta të ligave të këtij shteti, krahasuar me ne që nuk mund të matemi me ta edhe në këtë aspekt. Në sport jo gjithmonë fiton favoriti, por ndonjëherë edhe kompaksia ekipit, angazhimi dhe shpirti luftarak, elemente këto të cilët kombëtarja jonë i ka dëshmuar se i ka. Ndeshja Kosova-Anglia grup moshës U21 zhvillohet me 4 shtator në stadiumin Fadil Vokri në Prishtinë për orës 19:00. Ky takim do të jetë një test për vazhdimin e këtyre garave, si dhe për ta verifikuar formën aktuale të futbollistëve, pasi që shumica prej tyre nuk kanë zhvilluar ndeshje për ekipet e tyre për shkak të pandemisë. Rregullat strikte vazhdojnë të mbesin në fuqi për pjesën ndërmuese të shteteve, në të cilat luajnë futbollistët dhe pas takimeve mbasi do t'ju nënshtrohen karantinës për arsye të vetme para ndërimin e përhapjes së virusit COVID-19.